Et le garçon, il bougeait. Et le garçon, il bougeait. Et le passant, il refugie en le passant, il fait un peu de bougeait. Interessant, pas. Il est zèche un peu. Il bougeait. Nous gâtons de pas. Il faut dire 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 pas. Il faut Jo, Zamira po. Sajmire, mor, Sajmire. Sajmire po dhe duhet kjetë, sepse mos kjetë një valë me emrin Sajmire, atje të shumë, shpatull gjërë, ka... Si ty, si ty, si ty. Po, si ty, vetëm me një palë. Qarë, me një palë qarë. Me një palë para frango. Gjasta. Shpejt të vëndi juaj. Shpejt këse keni duhet me emrin lafe. Në bajmë botat 2 minuta këtu për të thënë shpejt këtë vëndi juaj. Po, qatu se. A gjeni këtu valëta, pasaj. Triti. Flonta. O, që isa jo e ullë me pa muzika? Mos e precipituat pak, që bëni moj? Qa, marrë shpejt muzika, po ishit vonë jo? Ajo levizja fundë është moment që dalin titrat. Mi ndërruar, ju e mani member së të gjithë, të kolegi dashur, vajzat e majnë, me në bukur që qeveria Bris, e pasere ku kishe fushat zjedhore, i falte këto faturat e në gjithë elektrike. I falte. Asi leks du, grope modhe pa i falte. Në faktë, qeveria Rama, sa erdi, një nga premtimet që mbajti, që ishte ajo që nuk dorisin qëmime në regjisë elektrikë, dhe miksia falas, bravo, por filloj një luft në gjitha fronte dhe mirë bëri për të paguar në gjinë elektrike. Për të kapur kriminele që kanë vjedhur 20.000 elektrita. Bravo, pati burgosje, ca varën dhe vetën, po nese, internime, qëllë lufte e ka dhe pasoja. Internime ku do? Do një veti madhin atë gojë një Rama dhe tha, dy pika. U, nuk tha, për plasit grushti. Bravo, e ma, me një qatajë, për. Ndigje pak se qatajë, ndigje pak. Duhet komunikoj me ju për fillimin e fazës dytë të operacionit. Bravo. Dhe duhet ta nisë me hyrjen sot në fuqi, të një mekanizmi nxitës për kryerjen e pagesave që skadon në datën 28 shkurt. Halal të përfësotit, 28 shkurt. Në 28 shkurt nuk ishte mo mundësi. E pat? O, do të pagu një energjinë, do të bëni një kontrat me ata të OSHS për energjinë elektrike. E pat dorën. Sot të fëshu. Sot të një rëngë. Kjo si është, kjo. Sot që do t'i hy. Deri rëngë të bugër. Një po, ti ishte rëngë të mdojnë atë gomë, pa kulturën shqiptarë gjithë. Filu njerëzit të shqit veshkën e. Ata që kishë mundësi e tjetë e tjerë. Dhe që ndodhi? Shqitën veshkën e gjakët, që kishë mundësi e që. 28 shkurti ishte pa mundur për të paguar të gjithë parat. Doli Damian Gjignuri me drejtorin e OSHS. Damiani. Pa, këj e tha Damiani. Dëgjoj se sa Damiani me drejtorin. Dëgjoj pak. Damionin. Pikërisht duke parë të shqetësim dhe duke të gjuar kërkesat e vazhdushme të qytetarve në lidhje me dhënjen e mundësis shtes në një kohë shtes për të lehtësuar pagesat dhe për të përgjigjur këtij fluksit njerëzve, shoqëria ka marrë vendim që afati të shtyhet deri në 31 mars. Operatori shëndarës energjisë elektrike mirëpret vendimin e qeverisë të Këshillit mbikëqyrës për shtyrjen e afatit deri në 31 mars të skemës lehtësuese. Shtesa e afatit me 31 ditë duhet shihet si një shans për të mos u humbur nga qytetarët që rezultojnë depiktuar. Për të mos u humbur. Bravo, je nona. Mos e ke vurë ditën nga bim? Damioni pastaj Blendi Fevziu? Jo, drejtori OSHS. A pse nuk është Blendi Fevziu? Jo, bukur. Pra, ishte në fillim ky 28 shkurti. Po me që kishte rradhë të mëdha, thanë, po e çel në 31 mars. Edhe di që o tha për 31 marsin pa t'in deklarat nga OSHE-ja. Prav OSHE-ja. Po, tha një deklarat e kam të shkruar. Të lutën pak regjia, abonentët e bitorën dhe OSHE-ja shtyje të në 31 mars a fati shtyje së faturave. Dhe thot këtu, vjedhjes dhe abuzimit me energji elektrike i ka ardhur fundi. Yes. Koa shtes dhe në 31 mars dhe dua ta theksoj së është a fati i fundit. Fundit. Mundësia e fundit që ju bëhet qytetarë për të lëcuar këtë detyrim. Ndryshe, mas hekrave atje, bravo. Lullë shumë, qytetarë shqitën gjyshe, që kishin? Me qera, gjithë dhe një notë të qezës. Gjithë kredit që kishin. Pra, jemi në dy momente. 28 shkurt, 31 mars. O s'ka më dhe ato, bënë gjëke, ha. 31 mars i fundit. I fundit, pra mund t'je e fundit. Një po, si duke si kishin bërë e sapet me angjinë. Se Berisha në e thamë që i falte. Gabim dhe i falte, kupton, për fushata elektorale. Që të merte një i votë. Këta i ranë lapsit, ashi, për të falë në thë... I ranë lapsit që e kishin shkel pak. Jo, e, për të falë në si falim do të, dhe se kemë fillu aksionin. Që ashi, si t'ja bëjmë i nësë, janë rrëdhë 200.000 abonet, si t'ja bëjmë të ashi parazinëve që të mosë... Nga i fundit, dhe bëjmë të parin. Ja, ja, shka, dhe për të thamë 31 marsë i shafati fundit, po? Pa. Bëjmë në një...
Edhe një herë. Edhe një herë. E çëmën 15 korrik. Po kshu është kur ta pret, domethënë e bën një herë, vazhdon. Bravo. Ndije, e kanë çu 15 korrik më. Kalojnë dhe zgjedhjet. Se janë 200.000 abonentë, kupton? Po si hajë. Se nën zë do thonë atyre, ja shikoj se qeveria është i utë fatin votoni bone. Pa ta marr, pa ta marr dhe kullostrën. Pa ta fife dhe kullostrën. Djerë qumë është i populli, vjen një moment që së djerë mo, se do ushej vicin, fëmijët, pa ta morë dhe kulloshtë. A, bravo. Ndje pak 15 korrike shafati i fundit. Duhet teksoj se operatori shpëndarës energjisë elektrike e konsideron këtë vendimarje të fundit të këshirët në bëqyrës si rrugën më të drejtë për të ardhur në ndihmë të gjithë këtyre familjeve që vazhdojnë të rezultojnë debitorë ndaj kompanisë. Kryer aktivizimi 2 mujor i skemës letësuese për shkryerjen e borxheve të pavarëndërra është përgjigje më e drejtë që kompania, operatori shpëndarës energjisë elektrike pra, u jep 200.000 abonentëve dhe vlera e debis të këtyre 200.000 abonentëve arrin rreth 39 miliard lekë të reja. Skema letësuar reaktivizohet që nga dita e sotme dhe do të jetë afatin e fundit deri në datën 15 korrik të vitit 2015. 15 korrik, 2015. Pa i ndjer nëna gjyshe ato legët që i ka fut këtu. Nuk ju shqitet. Rilindja pa ndjer ato legët që i ka fut gjyshe këtu. Nuk ju shqitet, këmba këmbës. Edhe jam bo legët kore, se edhe është djerë shirur pak gjyshe. I ka fut, i keshnja këtu, i keshnja. Pra, qiko, unë nuk dua të besoj, por edhe mund të besoj, më jep të drejtën ti, që mas 15 korriku dhe edhe një afat tjetër, dhe një afat tjetër, tjetër. Ore, po këta që i burgosëm i nojë që s'pa gundot, pse i burgosëm të gjithë se të kishit to afate? Apo tani që janë zjedhjet, e? Ka përshme që janë me zjedhjet. Buhet jenë social për zjedhjet. E, bravo, për zjedhjet që të mos kërën që janë 200.000 minon, janë 200.000 abonent, 200.000 vota. I bi medal 200.000 vota minus. E, bravo, bravo, dhe. E kam shtyt pak, në qofë se fitoj mirë me bashkite, e shtyt dhe pak se u kanë dhënë votën, ama po shfitoj mirë me bashkite, bu buja. E kanë nga vetë emri, partia socialiste janë super social. Pa ta shtrydh biton, e gërë. Ajo pika e punit, bugur. E, do të kemi vetëm pas pak, do të flasim për metadonin, ti e mame. Po, po, metadon, zemra tona në i bashkon. Jemi në qytetin Elbasanit, ku mungesa e metadonit ka quar shumë të rinjë, rrëth 200-300 të rinjë që... Po? Marin heroin të shkretët. Qpohen. Qpohen. Po. Edhe di ku qpohen. Në spitalin e qarkut të Elbasanit. Një godin të vjetër atje. I qpohen infermija, po qpohen? Jo, jo, qpohen vetë, po një godin të vjetër, brënda një spitalin e Elbasan. Kthehemi vetëm pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiran Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.